Përshëndetje dashur shikues të radio televizionit shqiptar Alpse. Sonte në intervista speciale kemi një mysafir dhe ajo është Arjeta Leci. Arjeta, mirëserdhe. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Kush është Arjeta Leci? Dhe nga vjen? Arjeta Leci jam unë, jam nga Struga e Maqedonisë së Veriut, kam ardhur në Suedi që nga 30 vite. Në cilën moshë saktësisht ke ardhur në Suedi? I kam pas 7 vjet kur kam ardhur në Suedi, 1989, bashkë me prindërit e vllajën edhe motrën time. Arjeta, e kujton ditën kur ardhi në Suedi për herë të parë? Po, e mbaj mend kur kemi ardhur, i kemi udhëtuar me autobus në Dorsi, a thonë, në një kamp në Suedi. Në cilën vend është ai kamp? Në Dalsland. Ka qenë një vendi vogël, mirë po e mbaj mend shumë mirë. Dhe s'ka mundesh me shkëput nga ajo ditë kur kem rrinë në kamp? E mbaj mend se ka qenë shtirë vallaj, se as prindrit e mi s'kan ditë gju, as ne fëmijët kemi ditë se ku kemi ardhur dhe e çka na pret. Veç e mbaj mend se shumë na kanë ndihmu. Kemi ardhur drejt në polici. Atje ku na kanë ndihmu. Noi sekuencë të veçantë në momentin kur keni rrinë në kamp. Vetë se ka qenë shtir për prindërit të mi, se s'kan ditë çka më bëj, çka më thon për më pas mundsi për më nejt në Suedi. Cila është shkolla juaj? Kam kryer gjimnazin në qytetin Nybro, se atje jam rrit, mirë po në vitin e 2000 kam ardhur në Vekve, se atje kam shku në universitetin, në degën socionom. Cilat ishin sfidat shkullimit? E kam pas përere, kam pas letë, me mësu gjuën Shqipe, me mësu gjuën e suedishtën dhe... Nuk e kam pas shtirë shkollimin, mirë po si e huj duhet pagës më tepër me mësu për me mbri njësoj si suedez. Do më thënë nuk ka qenë të barabarta kushtet si ti një huj dhe si një suedeze që ke pas në klasë? Jo, s'kanë qenë të barabarta. Ku kanë qenë ndryshimet? O dash me mësu shumë më tepër se sa suedez. E kam pas ato pak më letë se kanë prindrit shkollum, e kam pas se... Kushtet tjetërsoj, derisa unë në shpi kam pas prindrit si s'kan shku në shkollë vetë, se kan ditë se si duhet me mësue, si duhet me vepru në universitet të shpi. Cilë është puna jote e parë në studi? Kam punu si në shtëpi ku banojnë pleqë, kam fillu të punoj me pleqë kur kam qënë 15 vite, se gjikon e kam pas dëshirë me mësu dhe me punu. Me punu jo që më të fitoj para ose diçka tjetër, po me marë praktikë në punë e me pa qëfar pune më pëlqen muë. Dhe kur vendosë me hinë në politikë? Në politikë kam qënë interesu me shumë herët. Kam qënë antare e shëqatës të rinis në Nybro, SSU. Mirë po, kur kam ikë në Vekve për me studiu, e kam lanë qatë politikë se kam pas kohën tja dhëroj politikës. Si ardhë puna derisa të mbush mendja me kandidu për ansamblisë të komunës në Vekve? Kur Esti ka nisë me marë votë, e ka njësë me marë rrugën për me fitu, atër o rizgju interesime për politikën dhe... SD, Sferje Demokratëna? Po, Sferje Demokratëna, atër o rizgju interesime për politikën prapë, se me ndosha se ne si të huj, duhet më ma te për me punu, për me ndalë ato. Sferje Demokratëna është një parti? Sferje Demokratëna është një parti si... është kundra të hujve. Politika atyre është me i përzonë krejt njërzit, si kanë prej ardhjen prej tjetër kujt. Dhe të i vure qëllim vetit që jo vetëm me mbrojt vetë vetën, por me mbrojt edhe të tjertë. Po. Sa ishin sfidat gjatë kohës së zgjedhjeve? Sa kandidat shqiptarë keni qenë në atë kohë?
Në Vekë jemi plot shqiptar, edhe si kanë kandidu, është shumë mirë kur ishe njerëzit tonë të avetarë, si angazhojnë, si mundohen. Kemi qënë afer 6-7 persona si jemi aktiva. A keni qënë gjithë në një parti apo në partit ndryshme? Të gjithë jemi në Socialdemokratën apo. Do më thënë nuk ka shqiptarë që kanë kandidu për asamblejës të në një partis tjetër? Jo, aty në Vekshë nuk kam pa, nuk i kam pas punë me shqiptarë. Sa keni bashkëpunu me zvete pasi që keni qënë në një parti dhe si shqiptarë në një komunitet? Shumë, alej, ne kemi punu bashkë shumë se çdo aktivitet, çdo organizim që kemi bëjë bashkë si parti. Aty jam unë si nën kryetare në shoqatën e Socialdemokratën e Grave. Jam edhe Leda Mut në styrës e një Vekë Socialdemokratëna dhe kam pas ansvar për me i bo aktivitetet e me i angazhu njerëzit. Kam angazhu edhe tjerë, Suedes po edhe tjerë. Po, rikthej edhe njëherë pyetjen. Sa keni pas bashkëpunim ju kandidatet për ansamble komunale, kandidatet shqiptar? Jo të gjithë kandidatet, po vetëm ju shqiptarë, a keni bashkëpunu bashkë me zvete? Edhe sa keni bashkëpunu? Krejt aktivitetet si i bëjmë, kemi bos bashku. Kemi shku nga për shpia me trokit dere, Me qu të rëndafila? Po, të rëndafila në qytet, vele unë kam dhejtë në qytet shumë. Atje ka në ardhë shumë shqiptarë me bo biseda, me pasë përcin me votu, që ajo ka qonë bashkëpunim. Do më thonë, sa e kuptova unë, nuk keni kriju nëherë në grup të veçantë si shqiptarë? Jo, se kemi pasë atë qëllim, përndoshta është një ide e mirë me punu në të ardhëmën, se duhet shumë njërës tjerë me u angazhu. Sa banorë shqiptarë ka në Vekshë? Nuk e di rreth sa banorë ka, po ka shumë familje shqiptarë. Parafërsisht, valaj nuk... Vekshë me rrethin, po flasë? Një ashtë edhe të familje, ndoshta. Nuk e di, ama shumë, se kam i din sa. Sa fëmi mund të ketë në Vekshë? Sa fëmi shqiptarë? Shumë fëmi mund të ketë, se di me sifra sa mund të janë. Do më tënë, ka shumë fëmi shqiptarë. Po, ka. Dhe nuk ka një mësus shqiptarë. Jo, ale s'ka asë një mësus shqiptarë, se jam vetë interesume me i që fëmit e mi në gjuhën Shqipe, mirë po ka afer një viti si për kërkojnë mësus, mirë po asë një nuk është interesume për me marat. Mirë, nuk gjindët mësus, apo nuk ka interesim për me pasë mësus shqiptarët? Më duke se janë të dyja, edhe angazhim nga prindërit e mungon angazhimi, po edhe si mësues duhet t'jesh interesum për me punu, nuk e di sa interes ka për premësuspe me mandor. Sa ansamblejës për momentin shqiptarë janë në komunën e Vekshës? Vetë unë në asamblejë. Vetëm ti. Do më thënë, kjo i bje që është një përgjësi shumë i madhe. Po. Sepse me i farmë njëre, do më tonë, ti përfaqëson shqiptarët në Vekshë. Po. Dhe cilat hapa i keni marë për me bo diçka për shqiptarët konkretisht në Vekshë? Une si e zgjedhme në këshillën e Vekshës, e kam për drejtësi me punu për të krejt, e jo veç për shqiptarët, po shqiptarët normal se janë afër në zemrën time, se votat e shqiptarëve normal se vlejnë pak ma shumë. Shumë vota si i kom marrë janë, dhe me thamë, prej avdetarëve të mi. Mirë po, për tash në atë punë si e kam, nuk është e drejtume, për veç për shqiptarë. Dhe e kam zorë me thonë që është drejtimi për me ndimu shqiptarëve. Unë me ndoj që ti si ansambleiste që përfaqëson shqiptarët në Vekshë, besoj që përveç obligime që e kje në komunën e Vekshës, du të kesh edhe një obligim moral që pa tjetër të bësh një zgjidhje, të gjësh qelsin, të vini mësus shqiptarë aty dhe të mësonë fëmijët shqiptarë në gjuhën Shqipe. Po, për atë
mundohem shumë se është shumë kryesore me pas ku me drejtu fëmijët për me mësu gjuhën. Dhe a keni në ide se po kam ide dhe e kam thirë shefisa që e ka gjua që i ka ndorë, mirë po alas kemi mbrejt me një dakordim. Shpresoj që të bëhet kjo punë sa më shpejt. Po. Cilat janë planet tua për momentin? Planet e mija tash janë me punu se punoj si drejtore në social-psikiatrin dhe në atë punë jam shefica e 20 punëtorve, mirë po edhe aty gjykojnë e ke mendën me kur më duen punëtor e me i marë ato si punëtor si nëse janë shqiptarë, norma si ato vinë pak ma naltë në listë. A keni këtë të drejtë ligjërisht? Ajo është punë na ime si shefic me vendosë se ne pranoj une. Dhe shumë veta si janë aty si punojnë, janë shqiptarë. Edhe janë shumë veta si punojnë si janë të huj, se mendimi im është me jadhon shansët njerëzve, e bojmë punën super. A ka punëtor të mjaftushëm në këtë drejtim? Nëse o koha për pushime, atërre mungon. Nëse o koha kur punoj të gjithë, atërre i kemi krejtë në vend. Në Suedi dihet dukshëm që ana e mjekësis ka munges shumë të madhe të personet profesionistë, si mjek, motre medicinale e shumë tjera. Po në vekshë, si që ndërën puna? Normal, gjendi në Suedi është ashtu për në ta punë, po në vekë nuk është aqë problem si në tjera vendë në Suedi. A keni mendu në herë, pasi që veç je vendimarës në komunë, të binjakizoheni me ndonjë qytet nga Vendlindja, pa marë parasysh Shqipëria, Kosova, qytetet e Maqedonisë? Po që ajo qëllimi me bashkëpunu me qytetet tjera, se vekë është shumë angazhume në tjera vende dhe bashkëpunon me bushtrinë në Kosovës, tash për tash, po është mendimim që edhe më ma shumë të kemi bashkëpunime me shtetet tjera. Dhe cili është bashkëpunimi konkret me vekëshe me bushtrinë? Ato kanë ardhë këtu të nanë vekëve, këta të vekës kanë shku atje, për me pa si me zhvillu vushtrin në qëfar mënyra nuk jo ma që informu me ditë për qëka punojnë. Bëse që në vazhdim kemi u interesu për këta? Po shumë vëllaj, edhe bashkë jam interesu me shku vetë. Në vushtri? Në vushtri e në tjera vende, po. Cili është roli jëtë eksakt në komunën e Vekshës? Në basë gjithëve, 2018 kam marrë pjesë në këshillën e vekës dhe në bordin komunës dyrësën edhe në visë udhëfërën dhe në kryetare në milio helsa. Doni me vazhdo më tutje, të shkoni më lartë, apo mendimi është që të vazhdoni njëherë si punëtore komunale? Për më naltë nuk e kam ndërmend tash për tash, se dua me qënë aty në komunal, me bo punë aty, e ma mbrapa nuk e di. Se ke mendu që të shkoj që dhe në parlament? Ndo është të shkoj, po tash për tash jo, se kam atë mende. Si eshe arjetat të ardhën? Esho mirë, vëllaj, se nëse mundëm me marrë edhe ma pjesë aty në komunë, edhe me bashkëpunu me Vendlindje, që ajo është obligimi ime, mendoj, me bashkëpunu pak ma shumë. Sa është vështirë për një femër, një nën, një grua, t'i bëjt gjitha këto punë, dhe përsëri t'jetë femër në shtëpi? Normal si është e vështirë, mirë po nësë bashkëpunon me bashkëshortin e fëmijët në shtëpi, çdo gjë mund të realizohet kur ke marrveshje, edhe nëse i ke dëshirë edhe nëse të pëlqen, atë nuk është e rëndësishme. Me fjallë, e kemë bështetin e bashkëshortit, e kemë bështetin e prinderve? Po, bashkëshortit e prinderve edhe plus familja e burri si bashkëshortit si jetojmë qëtër vend, mirë po për erë më kanë bështet
më kam përkra kur ka qënë diçka. Sa herë në vit vizitoni vendlinjen? Njëherë në vit vizitojmë, po. Pse jo më gjatë? Më shpesh s'mundemi derisa fëmijët i kemi të vogël, e punë, ai punon kur s'mundemi me marr punën e lirë prej punës kur dëmi dhe angazhimet që i kemi ndaj fëmijëve, që ata na ndërprejnë pak. Arjeta, çka kishe me i premtu nga këtu shqiptarët e Vekçës dhe shqiptarët e Suedisë? E, shqiptarët e Vekçës e dua me i falimendëru për votat e për angazhimin e atyre, dua me ju ndihmu sa të mundem në atë mënyrë si mundem si aktiviste në Socialdemokratena, edhe suedezve me ju ndihmu sa të mundem se ato na kanë pranuar në Suedi, edhe unë mund t'ju ndihmoj me punu e me e jek vekë për me u bo pak ma mirë A do mi u vendajnë. premtu shqiptarëve të Vekshës që kemi u quni mësus shqiptarë? Pole, ta premtojmë se do të mundohem ta ndreqim këtë punë. Qka thot Arjeta për shikuesit e televizionit të vetëm shqiptarë në Suedi, Alpse? Shumë jam bërë me qiftë kur e kam marrë vesh se shqiptarët zhvillohen e po bojnë sende si janë shumë të mira. Dhe për televizorin punën tuaj është shumë punë e mirë për ato si vjenë basë, për fëmijët e mi për shembol, për mu për fëmijët e për të ardhmen, si mundon me këshyre, si mundohen shqiptarët e qarë punë bojmë. Dhe uroj suksese dhe punë sa ma shumë. Faleminderit Rita, faleminderit që ishe. Faleminderit edhe ju. Pra shikues të nderuar, këtu ndohemi bashk, ishim me Marjeta Reçin, natën e mirë.